Na përshëndetje, pas pak qastesh do të nisë në Air Albania ndeshja ndërmjet Tiranës dhe të Utës e vlefshme për javën e 20 të Superligës, e cilësuar si kryendeshja e kësa jave për shkak të situatës në të cilën ndodhen ekipet pasi Tirana renditet e dyta dhe të Uta e treta me një diferencë prej 3 pikësh. Duke parë edhe për balet e para gjatë këti kampionati që kanë patur dy ekipet, gjithmonë kanë prodhuar një ndeshje me mjaftë të vështirë pasi ato janë mbyllur në barazime, por duhet them se sot interesant është edhe fakti që në stadium do të ketë një numër të lartë tifozësh për të ndjekur këtë takim, ashtu siç edhe Tirana ka bërë thirrje në faqen e saj zyrtare. Pritet të jenë mbi 10.000 tifozë në stadiumin Air Albania, një numër shumë i madh duke parë që vetëm një javë më parë u luajt sfida tjetër ndërmjet Partizanit dhe Kuksit edhe ishin afërsisht rreth 4.500 tifozë. Ndërkohë, për sa i përket formacionit ende nuk janë bërë publike, por ndërkohë këtu me mua është ish-trajneri i Tiranës i gjatë këtij sezoni Ardi Mema, i cili e mbylli aventurën e tij pak kohë më parë. Ne do ta pyesim atë për situatën që po kalon klubi, duke patur parasysh që prej 5 ndeshjes Tirana ka marrë fitore radhasi. Profesor Ardi, përshëndetje. Përshëndetje. Si ju duket kjo Tirana e 2020-s dhe sidomos pas marrjes së drejtimit nga EKBO? Mendoj që Tirana ka marrë pikët maksimale, më mirë s'kishte ku shkonte. Besoj dhe shpresoj që të vazhdoj prapë me këtë hof. I uroj si thosh gjithë mirat e të kësaj bote, po themi EKBO-s edhe ekipit Tiranës, sepse un kam qenë dhe jam pjesë e klubit. Mendoj që ky klub do eci ashtu si ka treguar këto 5 ndeshjet e fundit. Mendoj që do eci dhe do jetë pak a shumë në këto pozita deri në fund kampionatit. Profesor, dhe një pyetje për ndeshjen, cilën ekip shef më të favorizuar dhe duke parë edhe situatat, do ta ketë le Tirana të marrë 3 pikëshin sot? Mendoj që Tirana ka atë momentin e vet dhe mendoj që ky moment duhet shfrytzuar sepse ka një ofori shumë të mirë, ka një klim shumë të mirë edhe mendoj që lojtarët i kanë formë të mirë, besoj. Dhe besoj që kjo Tirana do bëj hap edhe sot, hap cilësor, dhe shpresoj që ta bëj. Dhe një pyetje në përgjithësi për kampionatin, kë shikoni si skuadrat më favorite për të fituar kampionatin pasi Partizani duket sikur humbi pak terren? Ja, është një humbje terreni, domethënë nga ana Partizanit, por që është skuadër e mirë ndërtuar, nuk është skuadër e dobët, pavarësisht se çdo ekip ka pas ato oscilacionet e veta dhe ndoshta ka qenë edhe koha e Partizanit. Unë nuk do të bëj analizën e Partizanit, por sepse më pëlqen të bëj analizën e Tiranës, por që mendoj që Kuksi, Partizani, Palon dhe Teutën që luan sot Tiranën, besoj do jenë luftë, përse janë ekipe që pak a shumë kanë ato cilësit e veta dhe atë fizionomin e vetë si ekipe dhe mendoj që kanë bërë, që kanë arë dhe këtu kanë bërë edhe ato punë të mirë. Besoj dhe shpresoj që dali Tirana, mos dali as një ekip tjetër. Profesor, shumë faleminderit. Faleminderit. Ina, doa të them edhe diçka që sot, ose më saktë pak çaste më parë, është luajtur ndeshja e parë e javës së 20 të kampionatit. Partizani ka arritur të fitojë ndaj luftëtarit me rezultatin 0-3, është një fitore e parë për vitin 2020 për kampionët e Shqipërisë, të cilët ishin zhytur në një krizë, duke parë që në 6 ndeshjet e fundit 5 i kishin marrë humbje në kampionat, pa përfshirë këtu edhe disfatën në Kupën e Shqipërisë kundër Beslidhjes, një disfatë që rezultoi turpëruese 3-0 ndaj një kundërshtari i cili militon në kategorinë e parë. Ndërkohë, për t'ju rikthyer këtij takimi që do luhet pas pak çastesh, trajneri EKBO gjatë javës ka bërë thirrje që tifozët të vinë ta mbështesin masivisht ekipin për faktin se ato do të jenë në gjendje t'i udhërojnë një rezultat i cili do t'ju sjellë atyre 3 pikëshin dhe për të vijuar luftën për titull kampion. Kujtojmë që Kuksi është skuadra që udhëheq Superligën aktualisht pas javës 20, është një pikë më shumë se Tirana, por sot do të luajë në transfer, po në orën 17 kundër Flamurtarit. Ndërkohë Tirana, siç e tham, do ndeshet me Teutën në një takim i cili pritet me mjaft interes, sidomos për faktin që në stadium do të ketë mijëra tifoz, mbi 10.000 tifoz. Faleminderit juve.